Mirëmëngjes gjithëve dhe mirë se keni ardhur në episodin e fundit për këtë javë në programin e përditshëm Kafe Show dhe me sa shoh sot Shef Titi ka vendosur të na bëj vegetarian sepse nuk shoh mish, nuk shoh kështu gjë. Ka mish sot, sot të ka pas zoti sot. Mirëmëngjes Shef Titi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe ju anvisa që na ndiqni varet e televizionit Ora. Si çdo ditë jemi këtu me Ronin dhe mua për të demonstruar recetat e mëngjesit në emisionin Kafe Show. Sot qofte me perime dhe një spageti me pesto të kuqe. Unë fillimisht po kulloj po shtrydh lëngun këtyre kungujve. Kam kunguj zukini dhe kungull nga i që është me shilt. Okej, okay, është ky ka më shumë lëng. Kështu që më duhet të heqja të lëngun e tepërt. Për arsye se do ma qullosi qoftën. Qoftë këtë. Të njëjtën gjë do bëj edhe me kungullin zukini. Për gatitjet e tjera unë kam bërë detyrat e shtëpisë që në mëngjes. Kam grirë ca patate të ëmbël, karrot, qep të njoma, kopër majdanoz me shumic, ca erza, djath, dhije, pak urdhër, tre thepi urdhër, kjo s'ka shumë, kjo kungull zukini nuk ka shumë lëng, po gjithsesi, ja e heqim ato që ka. Dhe pjesën tjetër do të mundohemi t'ja kompresojmë me miell, që të thithi atë. Mielli nuk është thënë se duhet po 5-6 luk do të jetë mjaft. Okej, okay, kjo është parë përgatitje e fundit Roni. Dhe të kemi edhe ca domate që do t'i bëjmë gati për makaronat. Gjithë të tjerët janë gati të prera për spagetit, o mund të përdori në visat spageti ose pene, farfale, nga to, ke përsi që nga to makaronës që janë kështu si tip papioni? Ato janë farfale. Pak të në kështu që në kalisht. Okej, këtë janë nësë më duhet më. Do filloj me erzat. Kam kryp, piper të kuq, pak piper djeks dhe piper të bardhë. Qepët e njoma. Sa ka i shoh që ke vendosur ujë në zirë? Po, kam edhe ujë në zirë. Diti edhe shë makaronat që ti... Avash, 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 avash. Avash, se di do përsh në i zullu ma i. Këta mere që ojnë shpikte. Prit, një sekundë se kanë gjetë 100 gram makaron. Rapshëk, papshëk. Okej. Ti vetëm shiko, ku në momenti që makaronat do bijen, ve kapakun. Nërsa unë përmerem me përzirjen, ko për majdanos si shtam pa fund, do jetë një përzirje perimesh, karota. Një karot rreth 78 gram patate të ëmbël. Që edhe këtë do të hedhim. Në thëmë baruan punën. Që a ikëm shpi. Në thëmë gjithë borgjën që i ke marrë transmitimit këto ditë dhe e shpjëm sot. Pa, do e shpjëm sot në orën 10-11 transmitimi. Fik dritat. Mund të shpjës një poshtë për kafën e radhës. Okej. Dy vez. Udrat. Pra, si shtash, sot kemi vetëm gatim dhe do ham në gjë. Wow. Më vdiqe gjithë javën, në fund fare, së njëtë koha, transmitimin e 2 minuta borgë, transmitimin e 2 minuta borgë. Okej, unë mund të ta mbyllja edhe me një recetë, po prapë do kishim kohë për
broshkë këllisje. Kështu që tashi kemi edhe punë, edhe me folë në i gjotë sa është për të folë. Okej. Unë du t'i japë dhe një të shpjarë duarve, se duhet përdorë duart. Kam larë duart si zakonishtë. 7-a. Bukur. Një me refrojmë të afrë. Dhe si shtash dhe përdorë duart për të përzirë qoftet që të dalin sa më të lidhura. Do me edhesh pak miell këtu? Po. Me lukë të lutem, jo qesim. Traj lukë njerë. Dytsko? Dytsko për ke mush... Ec. Trecko. Ha, më bol. Zidi që të thot tre? Ec ka arëm. Okej. Inkorporohet djathi. Ma dje ishte djathi lije. Oh. Lije, thoni ju nga Elbasani? Lije. Ta kam thoni 100 herë, shefti, ti jam nga pjesa lindore e Truqis. E Lushin, së falë. Ty tani të duhet pjatë për ato? Jo, së më duhet pjatë, do i kaloj me një lukë, që të bët masa paka shumë e njëjtë. E kam këtu, Roni. Kam vënë edhe vaj në zjarë, që më duhet jo shumë i nxehtë. Spagetit, po thuj se ranë. Ndërkohë, sa të presë vajnë, bëj dhe përzirën e fundit. Duke ndenjur kjo lëshon uj, Roni, dhe duhet pas kujdes se hapet. Unë kam edhe një rreth që duhet provoj këtu. Rrethi kujtezës, ma më në të vimë. Rrethi... Po, të tjerë do t'i bëj këta ma si që bëjnë që ofte në shpi. Këtë do dali më... më e mbledhur. Në tjera si shtash. Të shregullëta. Por të shishme. Ate dim ne që dhe provojnë. Ate që shohim. Dhe bëjmë vetë në shpirë. Okej, nuk është në një recet fundi bodës. Besaj se... Por, më mirë se sa të blesh qofte supermarketi është. Kë është pak për e sigur. Shuske qofte këshu supermarket. Kë vetëm... Me... Mish. Me shëmi. Lila. Mishkali. E tjerë mishkali... Okej. Të më duhet edhe pak e ndyrë këtu, Roni. Pak vaj sa për mos të në gjitur. Me gjithë se këto do kalojnë në salcë, ke salca me pesto të kuqe. Dhe moj. Dhe moj. Bukur. Qofte për të tërë, dhe më thëmë. Për të tërë, the... Kishe një shpatull. Kishe një shpatull
te plastike. Më thash që janë të shregullta, po si kur s'më përqen ajo shregullësia. Të përqen? Mm-hmm. Si thot e i Erdogani? Saresi? Maresi. Po Saresi duke që si veqisht. Exakte mo. Exakte mo. Akoma, s'jan lidhur. Bukuri, më duhet të preset domatet të bëj gati. Kam bërë gati për... O, kjo është salca e qofteve. Kam bërë gati për makaronat spageti. Pra si stash makaronat që përzin. Rrëth 5-6 fije domate të tharë në dil dhe të konservuar në vaj uliri. Speca të pjekura në uj me ufull. Mm-hmm. Kam pak vaj uliri, trin në tolin që është shtesa borderos. Hudra 30 pi urdhër, kam edhe 5-6 apo 7 domatina që do t'i pres në gjysëm. Mm-hmm. Kjo është e vetmja. Mm-hmm. Kush mo? Hidhim dhe një si mo, se pas në dhe moje? Mm-hmm. Ua, wow, dhe moj. Du t'ullë pak në gjithësin se... Ko kemi bolësot? Mm-hmm. Aha, që nga kry këto. Aha, budalaj. Pra, si shtash, para përgatitje e fundit, domatet të lara që i ka bërë drita dritë, që i bëf të mamaja. Pra, si që përthosha, në prezentimin e recetës, kemi peston, e kam bërë dhe peston edhe në një recetë veçantë, që është me fara pishe, me djathë parmigjan. Fara pishe që e kanë kilogramin. Këtu e më bëratë. Pojmë edhe salcen, për salcen, unë nëse kam shkuar në recetë, për kam dhënë paka shumë një direktivë se që duhet bëjmë e salcen. Mm-hmm. Kam rrëth një lukë gjele me salcë ketchup, dy lukë majonezë, mm-hmm. një lukë salcë kosi, një lukë qaj, kur thamë lukë dhe nuk thamë gjë, është lukë gjele. Pa. Pra, dy lukë gjele majonez, një lukë gjele salskosi, një lukë gjele ketchup dhe një lukë qaj mustard. Do të shtoj pak lëng limoni dhe kripën në piperin. Mm-hmm. Pak lëng limoni, së duaj që të më... Që përët këti nga ndërmarja? Të gjitha punën shkojnë mirë në ndërmarja. Bukur, bukur. Bukur. Në një pjatë shesht lutem, ato të më dhatë. Për ti eqër ato e ndyrën e tepërt. Unë kam te kaluar pak yndyrën. Mm-hmm. Okej, okay. Do t'i ri pak në kokë për të parë se mos në digjen. Atëre një përzirje të salcës së qofteve. Mm-hmm. Nga ketchupi, kjo dhe marë një njërë si njërë panje. Dini që është panje? Ja. Është një druj letë. Okej, okay, që zakonisht përdojt është një njërë. Apo... Si mund të shtuar së njyre? Njyre krem. Krem kosi.
Okej, okay, mund të përzijesh të tironi? Tjeder. Sa të shëshojnë ato... Kokrizat. Kokrizat. Me dorën e dytë të nitratit. E di mirë këta, e? Me të lonë gjithë ditën aty, ke pun tjetë, vazhdojnë me atët, ja? Po më regullua kjo që s'ma dhe më. Po mirë, gjene mirë. Fate, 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 fate. Fate, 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 fate. Ka vëndë edhe për një. Kam përshtimin që ka nevoj për diçka? Jo, të shof një herë unë. Ose ka diçka të tepë? Ndoshta është pak krip. Me pak krip e... Pak krip, pëllë. Makarona do në al dente, do shta dhe kam bërë një salë për 2 minuta. 1 dhe 2 minuta do shta dhe makaronat të t'jen zije. Unë në minuto, ultimo minuto, minuti. Si duhet? Se unë jam shatar fare? E, nuk e di. Si bë një dojë këshu? E, ma ke... E, ma ke... Ma ke farë. E diti që ishte një gjaje duke shqit këshu speca të motej me cepë edhe ishte një italian për rinjë të aty. Edhe... I thotë... Aji italiane shikon dhe këte, ky që ishte speca të motej shikon dhe këte. Edhe... Më bërë që këshu si tipë... Si thonë suspicious? Superstitios? Superstitios. Okej. E filloj të dyshoj, po pëse më shikon, thot që kjo italiani. E i thot ati fshatarë që përqizde. E i thot. A ke koza voj? Të plaqin në sytë, spesa të amote, sa të dushla, mas koza së voj nuk omë, thot. Të plaqin sytë, ta. S'kom as kos, as voj. E shkreti ta ke kos, a voj. Ke kos, a voj. Që do të thot... Qa ke që... Qa ke si shiko? Qa ke si shiko. Dhe moj. Bukur. Besoj se ka ardhë vakti makaronave. Kur të kesh ko, t'i kulosh, urdhëro. Vetëm? Vetëm, mje, okej, me që ti s'munësh, këtë që kjo bëndë këshu si... Vërë e bëqik më ndaj. Kaloj direkt të përshë.
Ha, më kaloj direkt, s'ishtë në voja. Okej. Okay. Ke ko za voj, tha. Që voj me? Kush voj me? Dhe me këta kemi mbaruar. Mund t'a i gjeshroni. Mund t'o merën pak me qoftet për të përfunduar e të dorë. Dhe besoj se nësë furën të bëjmë dhe një pyrek. Po në forë që të bëjmë sërma? E? Dhe pësësh aaa... Pa, si s'kishe që i bukë ti, morë dhe. E pa të duhet prapë kjo? Apo s'dhe e prapë? Ja, ma lërët, si se i regulojmë. Pak bukë me të salcin dhe me qofte. Plus, du me di që ti bukën e përdojrë dhe ke makaronat. Ja, të ngureku ma dje. Ngureku me gjizë dhe një panine që t'ham ngureku. Okej. Dhe me një akte. Qoftë e mesis duaj që t'me më nëzijet. Se se është gati. Dhe këtë duaj t'a presë të qoftën. Lale, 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 zemër t'ju më ka marrë mali. Në mbara e punë kjo. Qikjo sa rumëllaka dalje? Dhe moj. Rumëllaka dhe me gjitha nuk i lotë cepa të bigjën. E po... Perime janë edhe pak al dente t'jenë, nuk ka shumë problem. Ne i hamë edhe salato. Fix. Qikohë se më sa t'i jetë buka. Sa putë, sa putë mëre. Koko. Do shta da këtë një 4-5 qalte që t'i... Ja, mërë. Kështë atë... Tre janë aty. Ja, mërë. Dë, katër janë. Pa tjetër. Katër qofte. Këdo e dora tretë. Këdo e dora tretë një tratë. Kjo është... Okej. Ne, mund t'i lemë dhe me një anë këtu. Bëna vash-avash. Dhe të fillojmë... Të fillojmë me tiganin. Fillojmë makaronat. Atere makaronat i kemi gati. Pak vaj lirë, së të përdojrë vajin tjetër. Rreth 2 lukë. Rreth paka shumë. Furnën dhe specin. Me rrathë. Presim të zetë pak vaj. Bukur. Hurdhëm fillimisht. Për 3 minuta vinë ganiu. Okej. Ganiu ndash vinë, ndash ligi. A, sot. Sot... Si ta ketë? Ku ta ketë? Si... Si ta ketë, thash, me apo pa bërë i qetë? Dhe da kemë parasysh për gjithë jetën. Ka? Që... Këna imë borgëm, da. Si ti do të dikurëshëm. Ma imë ndërton dhe rrugë, e bo një Jugoslavin. Yllë, ne i thoshim ti do revizionist. Që... Aji kastraveci që i humë të borë, ishala. Buku, kjo është bukuri. Kjo do dhe pak, Roni.
të tjerat të bëjmë siga, siga. Bukur. Domaten e rregjur në vaj. E rregjur në vaj, e thar në diell dhe e rregjur në vaj. Dhe specat gjithashtu. Specat janë kokoshare, mandje unë lash pak skafidi, lash pak lëng. Lëngun e specave. Pak domate, domatet, po marrë një val speci me urdhat. Piper i bardh dhe pak kryp. Kolum piper. Vogur, domatet tutem. Dhe falcën pesto të kuqe. E didi salcën pesto e shile? Po, e dim shëftiti. Të bëhet me? Por tani është momenti zilok. Për të shkuar në reklama dhe në zhvithimi sërish në studio live. Më gati lukën të bëj. Dhe të fundit programit për ditën e sotme. Okay. Ja, kështu duke punuar, rikthehemi sërish në studio në transmetim të drejtë për drejtë në ekranin e radio televizionit Ora, ku sot mbi zotërojmë perimet, mbi zotërojmë qoftet dhe gjërat të pamish. Po thuaj se jemi në fund të procesit, në këtë pjesë të dytë dhe të fundit të programit, ashtu si çdo ditë tjetër, në këto të premte të janarit, me mua Roni dhe shef Titin. Okay, Roni. Cili po grin djath. Kam bërë salcën, kam edhur makaronat, spageti dhe djathin, që do t'i lidhi makaronat me salcën. Nuk e di si duket pe andej. Andeza. Ja ta shohim herë në ekran. Okej. Pak do të ruajmë për këtë pjatë. Një nga të pjatët e tua të famshme. Okej, e marrë vetë. Flegjum, flegjum. Në të mirë. Që? Okej, më burë. Ta prishën të dhe? Ja, kur. Shkoj pak vargun këtë e shëftiti. Vagoni... Vagoni... Linjës kombinat. Për me apë është në një tasë të voçkëll për salcën. Da një nga të. Një lukë. Në mbush. Sikur së më duke si pjatë makarona shë e dëroni. Ja, më kupje pjatë makarona. Kushtë të doli e shloja kjo? Kjo së duhet e për kjo? Jo, së më duhet e jo. E madhja. Kape ti. Kjo. Po jo, more, aje që kape ti. Aja jo. Bravo. Qoft.
qep edhe me pak parmigiano reggiano. Qofte edhe dhe moj. Do t'i kthesh edhe? Apo të shetjo? Si më bërë akoma, ja. Lejtë bëjnë avasht-avasht, o. Bukur. Unë përmejem me pjatën. Këtë e kisha qefë se kjo ka dalë qikë më e trash. Dhe më e bukur. Dhe më e bukur. Prej rrethit. Rreth e kujtesis. E ti pëse kam bërë këshu me maj? Që ta njyësh këtu, edhe ta ashtë këtu. Ska gjë se ta gjeju më pas të fikën dritat, pas të mbarova të tëra. Unë kam baruar, Ani. E kërë veti, më? Pa, pa. Ti kap qatë kapës me gjë? Pa ja, më filloj me provojmë. Por, për para se të provojmë recet, po, për para se të provojmë recet dhe se sotme, i ndjekim pak të afishuara në ekran. Për gjithë ata që nuk në ndoshim që për fillimin dhe duan t'i mbajnë mend recetat. Atëherë, qofte me perime, kemi ditën e sotme, për këtë na duhet kungull zukini, dy copë, karot, patatet e ëmbël. Patatet e ëmbël? Patatet e ëmbël? Patatet e ëmbël, sweet potatoes. Por, patëm se se pash. Qep të një rrët, kishe edhe patatet e ëmbël. Hurdra, majdanoz dhe koper. Kras, të rrës të gjithë mos, si përherë keni dhe gramaturën për katë se për çdo ingredient. Vezë në duhe gjithashtu, mjell, orizi ose gruri, parmexhan, djath, vaj ulliri, krip piper, si pas shijes e dëshirës, si dhe vaj për skuqe. Dhe salca dhe moj. Po, do e kemi nëse tani. Gjithashtu që shijem i tortë. Gjithashtu spageti me pesto të kushe, për këtë na duheshin domatet të tharë në djel dhe të regjura në vaj, parmexhan, vaj ulliri nga domatet, hudra, salc pesto të kuqe, domatina, krip, piper, si pas shijes. Kras, tyre si gjithmonë keni dhe gramaturat. Për makaronat në audeshën spageti ose pene, vaj ulliri, krip, parmexhan, si dhe majdanoz. Kam përshimi që do të kemi edhe salcën, apo nuk e kemi? Jo, salca është... Salca unë e shpjegova që ishe një lukë... ketchup, një lukë gjellë ketchup, dy lukë majonez, një lukë salckosi, lëngë limoni, një lukë gjellë, dhe krip i piper, dhe mustard, një lukë qaj mustard, rrifin mirë, dhe është ajo që je për atë pjesën e shijes në fundë. Dhe moj. Dhe moj. Të kapim që të kapim, e? Po kap, me dy piruna mërë dhe i prudja. Talo, talo. Ja, të provëm njerë qoftet e dajes. U, si si qyta unë qoftet e dajet e me? Po, dhe ashtu të kishe vënë recetën. Po, ashtu dhe nëzijem në YouTube, qoftet e dajet. Fantastike dhe moj. Dhe moj, e? Edhe këta? Po, ajo që është më fantastike, janë salcat. Madi, unë mendoj që shëftiti që ti... Në mes të bloku duhet të hapësh një dyqanë me salca. Së më bi menja fare. Nuk më bi menja fare. Pse edhe moj? Ti pa hapë mirë, sa kënë menë, që do hapësh në gjo, vjetë taksidari ati, bëhet të di si me qenë... Kështu që së bëhet fjallë. Ti kënë menë që do hapësh lokal, ajtë vjetë që... Shëfti ti, që pas të bërë ti. Uaj, anë e ku truri fare. Okej. Ja dhe minutat borë gjallë mësë më?
Nuk i duan, thëmë. Si duan? Ja. Baj për vete. Okej, okay. Unë po vazhdoj edhe pjesën tjede që më kam betur. Mhm. Të erdi mesajji. Bylle Suzam, Tasam, Alibaba. Ka prap qofti këtu? Më sa buke, aj pa buke. Se të zë buka ven. Roni, Roni. U ankoje, thoje... Kjo detaj nuk duhe. Se bërë aj shumë. Roni nga? Nga poligoni. Shpon zjerë, ma. Ja, dua që të zbukuroj dhe këtë pjesin tjetër. Se... Do vina i regjizore, do vina i... Sot jam i sigur që do vina. I sigurt? Mbyll një qik dere në. Të mos më futë njëri brenda. Ua, wow. Edhe unë kam një ide. Që ide e këti, ma? Që të hamë prapë. Ha, një sekundë të marrë pak vetëm, se na u kokonet që para. Atere, Roni, unë mendoj që ka ardhur fundi emisionit. Ti jam dhe këto të qodhi që në kanë gjetë, pas ta ikim. Por, para se të mbyllim shëftitin, një falënderim shkon për kompaninë Ciel, cila është dhe partner transmetimi i përditshëm. Prej muaj është tashmë në emisionin kafshon produkte të ndryshme dhe pije të ndryshme. Të kripura, të ëmbla për produkte të ushqimore. I gjenë në supermarketet kryesore të Tiranës, por jo vetëm. Kështu që falënderime dhe përshëndetje për kompaninë Ciel. Kështu përfundon edhe ky emision për sot. Ne do të ritakohemi sërish të hënën i bie martë apo të mërkurën i bie nite. Do të ritakohemi sërish të hënën që vjen. Deri atëherë, ju uroj me zemër një fundjavë sa më të bukur. Ciao, ciao.